Ky është horoskopi për sot këtu në Gota News. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Dashi. Në përgjithësi kjo ka për të qenë një ditë e begat për ata që janë në një lidhje. Nuk do keni asgjë për çfarë të qajni ndaj partnerit. Beqar do të keni ditë mbushur me ulje dhe ngritje. As vet nuk do e dinë se cila është gjëja më e mirë për të bërë. Buxhetin mbajeni nën kontroll sepse po kryet shpenzimet e egzageruara, keni për të pasur probleme serioze. Demi. Silluni mirë me partnerin tuaj gjatë kësaj dite, pasi në të kundërt ai do të mërzitet dhe do ju largohet. Mos bëni gabime për të cilat të pendoheni. Beqar do të keni një ditë mbushur me aventura dhe kënaqësi të veçanta. Shfrytëzojeni gjithë secilin deri në maksimum. Buxheti vërtet do të jetë i mirë, por kjo nuk do të thotë që ju të shpenzoni me sy mbyllur. Binjakët. Sot do i kaloni të gjitha pengesat që keni pasur në jetën tuaj në çift dhe do të dashuroheni si asnjëherë më parë me partnerin. Kënaqësitë do të jenë të veçanta, beqar nuk do të ndihen gati të fillojnë një lidhje serioze, por mundësitë për aventura nuk do i lënë t'ju ikin nga duart. Në planin financiar duhet të ndiqni strategji strikte në mënyrë që t'i përmirësoni të ardhurat. Gaforia. Do të tregoheni tmerrësisht autoritar sot ju të dashuruarit dhe kjo mund të sjellë pasoja në ecurinë e jetës tuaj në çift. Ndryshoni sa pa qenë vonë. Beqarët duhet të ndërmarrin shumë rreziqe vetëm për të ndryshuar statusin e tyre. Pasi shumë shpejt diçka e bukur do të ndodhë natyrshëm. Në planin financiar do të jeni mjaft të kthjellët dhe nuk do bëni as pak gabime. Luani. Ditë rutinë ka për të qenë kjo e sotmja për ata që janë në një lidhje. Bëni atë që do mendoni më të arsyeshme dhe bëni kujdes me ndonjë fjalë të lidhur me karakterin e partnerit. Beqarët në fund do të gjenë shpirtin e tyre binjak dhe do fillojnë një lidhje afatgjatë. Në planin financiar ka rrezik të përballeni her pas here me probleme dhe vështirësi, por me pak durim dhe kujdes mund t'ja dilni. Virgjëresha. Ditë harmonike do të jetë kjo e sotmja për ata që janë në një lidhje, do kaloni vetëm çaste të bukura me atë që keni në krah dhe do ndiheni si mbi re. Beqarët nuk duhet ju qëndrojnë indiferent personave që do ju propozojnë, sepse ndër ta mund të jetë edhe ai i duri. Për financa do të jetë një ditë disi delikate, kujdes në çdo shpenzim që do kryeni. Peshorja. Ditë mjaft romantike do të jetë kjo sotmja për ata që janë në një lidhje. Do ja kaloni më së miri pranë partnerit tuaj dhe nuk do keni për çfarë të ankoheni. Beqarët do të kenë një ditë shumë e fat dhe do realizojnë takimet e ëndërruara. Shumë gjëra do të jenë ndryshe për ta. Buxheti do të ketë nevojë për kujdes të veçantë. Flisni sa më parë me specialistët sepse vetëm ata mund t'ju ndihmojnë. Akrepi. Do flisni më hapur me partnerin tuaj sot dhe do i zgjidhni problemet që keni pasur. Në mbrëmje do kaloni më tepër momente romantike dhe të ngrohta. Beqarët as vetë nuk e dinë se çfarë duan të bëjnë dhe do ngurojnë të dalin edhe në përtakime. Me shpenzime duhet të tregojnë i vigjilent, pasi po filluan problemet, keni për të pasur probleme serioze. Shigjetari. Një klim e paqëndrueshme do të mbizotërojë sot në jetën tuaj në çift. Shpesh do keni debate të forta me partnerin dhe nuk do bini dakord për asgjë. Beqarët gjithashtu do të jenë pa fat në dashuri dhe sado të mundohej nuk do të gjejnë princin e kaltër. Në planin financiar duhet i bëni me kujdes llogaritë dhe nuk duhet kurseci t'i jepni para hua. Vërcjapi, duhet të reflektoni gjëre gjatë sot ju të dashuruarit para se t'i kërkoni diçka partnerit. Mirë është të mos egzageroni sepse do të bëni atë të ndihet keq. Beqarët do të kenë një ditë qetë dhe pa ndonjë takim impresionues. Nuk ka ardhur ende e dita e tyre me fat. Financat do të jenë delikate, kështu që përveç shpenzimeve të domosdoshme mos kryeni asgjë tjetër më tepër. Ujori, ditë e kënaqshme dhe mbushur me emocione ka për të qenë kjo e sotmja për ata që janë në një lidhje. Shfrytëzojeni sa më shumë që të mundeni. Beqarët do të jenë gati për çdo lloj çmendurie vetëm që të arrijnë të bëjnë për vete personin që pëlqejnë. Të ardhurat do fillojnë dal ngadalë të përmirësohen falë strategjisë strikte që keni ndjekur kohët e fundit. Peshqit. Për çiftet ka për të qenë një ditë jashtëzakonisht e veçantë. Partneri do t'ju bëjë disa propozime të çmendura, por që nëse do i pranoni, do të ndjeheni si në ëndër. Beqarët nuk do jenë të kënaqur me takimet që do realizojnë dhe do preferojnë të mos hedhin hapa. Në planin financiar, duhet i bëni me kujdes llogaritë në mënyrë që të mos ju dalin të papriturat të pakëndshme. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.